Serbia kërkon të blej biletën e antarësimit në Bashkimin Evropian përmes Nën-Tokës. Në Beograd u zhvillua samiti për shfrytëzimin e lëndëve të para me fokus të veçantë mineralin e litiumit, tepër të rëndësishëm për automjetet elektrike. Bashkimi Evropian dhe Serbia firmosën një marrëveshje për partneritet strategjik në lëndët e para të qëndrueshme, si nxjerrjet e vlerës së baterive dhe automjeteve elektrike. Kjo i hap rrugën ndërtimit të minjerës më të madhe të litiumit në Europë. Presidenti Aleksandar Vučić e konsideroi këtë një kërcim kuantik të Serbisë dhe përballë protestave të shumta, premtoi se do të kujdesej për mbrojtjen e mjedisit për zonat e banuara afër minjerës. Por interesin kryesor e pati tek parat, duke premtuar se kjo do të sjellë 6 miliardë euro investime të reja. Ne kemi nënshkruar për burimet minerale, duhet i shikojmë gjërat për të shfrytzuar atë që kemi. Serbia nuk ka det, naftë apo gaz, por atë që kemi ne duhet ta përdorim sa më mirë për të mbrojtur njerëzit, për të siguruar atyre rroga dhe pensione më të larta. Kjo është shumë e rëndësishme edhe në rrugëtimin tonë evropian. Kemi rritur 3 herë tregtinë me Gjermaninë vitet e fundit. Nga e hëna do të mund të shihni lajme të reja të mëdha për vendin tonë. Gjermania është një aktor kryesor në këtë marrëveshje, pasi mund të sjellë në Serbi industrinë automjeteve elektrike. Beogradi zyrtar shpresonte që përmes litiumit të ndikonte edhe procesin e normalizimit me Kosovën, por kancelari Olaf Scholz i tregoi zyrtarve realitetin. Ne duam t'ju ndihmojmë të keni sukses, sepse promovon paqen dhe stabilitetin në rajon. Jam një mbështetës i madh integrimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Prandaj avokoj për fqinjësi të mirë, raporte normale me Bosnjën dhe Hercegovinën, si dhe normalizim të marrëdhënieve me Kosovën. Scholz nënvizoi se litiumi në këtë periudhë është pa aq i rëndësishëm sa nafta dikur. Nën presidenti i Komisionit Evropian Maroš Šefčovič ishte në Beograd për të firmosur memorandumin dhe nënvizoi se kjo ishte një ditë historike për Serbinë dhe BE-n. Ne ju shohim, ju duam në Bashkimin Evropian dhe një projekt si ky vetëm sa do ta përshpejtoj të gjithë procesin, theksoi ai.